do të shkojmë në Durrës, një proces që duhet ishte mbyllur në fakt në datën 6, u shtyp për datën 8 e tashmë, me sa duket do të marrë edhe më shumë kohë. Kloida Gjuzi është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kloida, mirëmëngjes. Ka ndryshuar diçka në Durrës? Ka tashmë disa emra zyrtarisht të propozuar? Nuk kemi nga Durrësi ende asnjë kandidat të zyrtar apo të bërë të ndarë publikisht për qytetarët e Durrësit apo demokratët durrësak, pasi ende vijojnë mbledhjet me grup seksionet për të mësuar apo për të propozuar apo për të marrë vetë propozimet për kandidaturat e primareve të Partisë Demokratike. E tham, gjatë ditës së djeshme, vijoj ta theksoj edhe sot pasi i vetmi kandidat potencial që kishte qyteti i Durrësit ishte Igdi Cara. Igdi Cara dy ditë më parë humbi teatin dhe përpasoj ende nuk kemi një kandidaturë të konsoliduar apo të pranuar publikisht. Ka pranuar publikisht Arlind Boshku, vion të mbetet i njëjtë postimi që ai ka bërë në rrjetin e tij social Facebook, ku bën të ditur se Antarësia e ka propozuar për të marrë pjesë në primare, megjithatë që prej ditës së djeshme ne kemi tentuar ta komunikojmë për të mësuar nëse ai do të pranojë apo jo të marrë pjesë në primare dhe ende nuk kemi prej tij një përgjigje as me shkrim dhe as të prononcuar. Kemi tentuar të mësojmë nga burime brenda Partisë Demokratike e dega lokale Durrës, nëse përfliten për emrat të tjerë që mund të marrin pjesë, një emri i lakuar ishte edhe ai Ardian Mukës, pasi tregoi që kishte mbështetje në zgjedhjet e mëparshme që u zhvilluan sërish brenda Partisë Demokratike. Megjithatë, kjo to beten vetëm të përfolura, nuk ka ende asnjë reagim zyrtar nga vetë zoti Muka apo nga apo personat drejtues të degës lokale të Partisë Demokratike. Kështu që mbetemi në të njëjtat emra, mbetemi në të njëjtat situatë, edhe pse u shty deri më datë 12, do të presim afatin përfundimtar dhe emrat përfundimtar që kjo degë do të nxjerrë. Mirë, Kloida, të falenderoj atëherë për këtë informacion që përcolle në studio.